Ja, man. E po mirë me mirë si të rdim katë po. Më vjen mua në vonë. E kur vjen po vonohet me më 6, më 7, nuk mblidhet. Ja, erdi që par 5 minuta, soli ato ilaçe ti me ilaçe të ende, e vajti prap dolos PlayStation, tha. Aman, me pos mblidhen me jase nga vete, zagarita ndi. Të shkoja në ato male. Ta shi, një doçkë kripe, një luçkë majdanos, apo një luçkë majdanos e një doçkë kripe? Oh, të shkoja dhe një hej. Ikëtë me ikëtë të marë më vonë, e o. Të si agurën e pre. E së le kokë në. Qarke me nëna, qarke, si ke qenë me. Mos majdë me mua ka që vonë. E me mirë dhe. Se gjumi se dhe nënën pa e rëdhurtinë. E me ta shi. Qarë po bënë me, mirë ke qenë me? Ja, po shiko një lajmet. E po mirë, po puntore je, bre, puntore je, tërë ditën e ditës vetëm në punë, ta shi po shlodhesh, a? Nena, ka qenë njeshka e stallës, njeshka e furës të bukës, e disi dilin bukët kur i pishte nena. Qarë dhua me? Baf! Ulko një vërtejtë të je, se dhe dhe, mo nena, se, po mirë ke qenë me, mirë? Po si mirë me birin e nësë, po ja. Po të gjota, shë ato i lachet i pive? I piva të tëra, para lajmeve i piva, si që mi dhe i ti të tëra, deng, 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 i barova. Jo me, po të dëgjota shi të unë arrova të të thesh një aty në. E o. Ato i lachet më kanë dalë si me probleme. Me tërmente këtë jo. Po me tërmente kam me parua të të thesh një. O po, po që më bere, e i pozitja bej. Dëgjota shi këtu. Po unë i piva pa gajle i fare, jo dha. Po pive, s'ka në një gjeshi i pive ti që ty ashtu të dukeshin, po. Po pive njepe nga ato, të zhe gjumje dhe flinja 3 muaj resht, për zotë. Dhe tërmete këtë jo? Po, po, unë arrova. O, po, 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 unë se di një. E, nëna, e, qatë dhe. Ej, biri nënë. Po ti ke shpirë të tëra, nëna, ka rezik të fleshe dhe 6 muaj. Qarlë, po neve me zorë ngrysëm dimrin të ashtu, unë do fletë do ngrije prapë në dimbëra. E, lere, lere. E, që më bere, po ti do vranore. Lere që bera gabim shumë të madhë dhe që nuk të thashe, për qatë të të thejë mund të ashtë? Me bidhë. He. Që si kur po më rëndoj në sytë të mua? Jo me. Bo, bo, bo. Shko vresa lezejsh me bërë. Që si kur po më bje këshu, me vjenë si për bulandrisje. E, me nëna, e, po. Po, po, barët me të ashtë, unë bera shumë gabim që nuk të thashe, po, shiko e njën me i kepir të tera i lachet. Ore, unë të tera i piva, po të nagjesh në një që këto të më ullin, ato të më ngrejnë. Po, mirë, po, shiko e njërë. Iku truri vare, iku, ore, ja, se ti që po i bej video. Ja të shikoj me kujla, dale me ti me e me këto janë. E, me nëna, nëna. Shikoj njëro. Dale, nëna. Ua, syte. E, me të flijet me. Ej, koka muap. Të flijet me. Ej, lere. Ndroja të kanalin që po mërituloj televizor. Nëna, jam për Spanje këto, jam për Spanje të zë gjumi me njërë. Ej, bo, bo, që se iqin Spanjol ka. E, min. Nëna. E. Po këto si janë i lachet ende, me janë të bëllyres. Me tërmet të këtë tjo. Po i lachet ende e këdhen bëllyres me. O, bo, bo, që kam bere. Ej, po po më fjeti bëllyria me këdo la fose munë. Po qarë ke bere këshume? Po qarë të benja? Po si tja bej me të ashime në në? Po qarë? Ha, to marë telefon ti dhe më në gjemë. Po me i rejnjire. Po kur erdi i morja jo me? Po erdi i mori që parë. Bo, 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 dale, dale, mbaj Nëna, nuk përgjigjet. O, bo, bo, do këtë fjetu. Nuk përgjigjet, nëna. Se mëse ka lenë me përpilitja, ore, po njëri të. Dhe, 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 u përgjigjë, a me bëllure? Këtë marë të nënës, thoi, po, s'ka gjethë, thoi, që isë të gjenja. Dë gjokë të tashit, se nëna ka berë një nga 30 të vogër. Mos i ti, thoi. Të ka dhe në të ilachet e saja, edhe për vete ka marë ilachet të enda, ato që sola unë. Mos i pi, me thot nëna, moj, mbeskën me sjeke, mirë ka qenë me. Edhe dë gjono, me kujdejsoj, po të kesh pirë 5-6, s'kaj, thoi, që një javë do flesh, po. Po të kesh pirë 5-6, thot nëna, 3-4, për shëllo, po, jo me jo. E me bëllyre, në më t'i flasë qik mbeskë stende, që kam një lavë, do t'i dhejmë këshu. E këshu me bëllyre. Të mira janë, e ato, thoi, si vitamine, te pive ca vitamina. Edhe ca vitamina, e këshu me Bëllu, jo me jo, nëna se shpo la fosa ndesë prope, nëma në qikë në bejskë në telefon. Kolaj kur me mundon djallin? Nëma në qikë në bejskë në telefon, t'i flasë, kam si ca vitamina pëja shtetit, do t'i flasë qikë unë asaj. Ajde prap, thoj, që kam të tjera. Ajde prap, që la fosme? Nëna, që la fosme? Po e të shë, po nëma me të shi të vetë, t'ja shpje bëllure sa to të sajë. Na, bir,
meri shpjeri këto e ne mua ato time. Mirë, po dëgjo ta zhita, unë nuk u ta thashë, po... Unë të bera video të moj të hutala, nuk do të zërbër të gjumi. Po e, o të me ngrive e gjakun. Po që i këti, lo? Si jam e? Po i ben e nësë këto. Nuk u i ben, ajte, ajte. Po kush t'i fshin unë qka të kurje me gripa? Lere në natinë. E? Kam atë shamit që në qënë në të shtatës pa këndrua. Po ta kam laro. E ke laro. Se ti ben aze edhe për të vejshur. E dinë. Roba t'u bef të nena mjafton t'i kejsh të pastra e të ngrota. Pasaj të me lule, të me dragonj. E dina na ditë, pacha me jetë mojë nën, më shikohë në të gjonë në sen. Ika, nana, mos qaj, ika t'ja shpje bëllyre s'to dhe i dha. Shpjerja, edhe, po të të flie pi me pi, dhoj të skagjë. A vash, mos të të zërë gjumë i moja, tepet, ika, nana. Bo, bo, shqyrë që më shpëtovi bëllyrja, të imaginot të më kishte fjetur. Dorinja do apë një sytë si këndejsë pasaj, me këtë të bëjnja mua bëjnja.